Sot rreth orës 14:30 minuta, sipas orës shqiptare, një shqiptar i quajtur Aleksandr Nano, emër akoma i paverifikuar, ka marrë peng autobusin e linjës Igumenis Selanik pikërisht në fshatin Polikastro. Në autobusin me të cilin u thoni 50 pasagjerë, pengmarrësi ka hyrë me maskë dhe me dy granata në dorë. Ai ka detyruar autobusin të qëndrojë përpara postës së policisë së fshatit, duke kërkuar policisë greke 250 milion drami dhe dy automatik brenda 15 minutave. Pasi nuk janë plotësuar kërkesat, autobusi është nisur në drejtim të Selanikut. Në të dalë të fshatit Polikastro, pengmarrësi ka ndaluar autobusin dhe ka lëshuar 45 pengje dhe ka mbajtur vetëm 4 prej tyre, si të shoferin e autobusit dhe fatorinon. Gjatë gjithë rrugës, e cila më vonë ishte drejt kufirit greko-shqiptar të kapshticës, policia greke e ka shoqëruar autobusin me eskort. Në aksin rrugor Edes Florin dhe pikërisht në Skidhra, 15 kilometra larg Edesës, pengmarrësi përsëri ka ndaluar autobusin dhe ka diskutuar me policinë greke. Ai nuk është bindur për të lëshuar autobusin me pengjet, por ka vazhduar të insistojë në kërkesat e tij. Pas kësaj, autobusi është nisur në drejtim të kufirit shqiptaro-grek, i cili është mbushur me forcat e policisë greke dhe shqiptare. Policia shqiptare ka bllokuar kufirin me dy autobus për të mos lejuar në asnjë mënyrë hyrjen e autobusit peng në Shqipëri. Qeveria greke ka urdhëruar në mënyrë të prerë që autobusi grek të mos lejohet të hyjë në Shqipëri, por kjo të arrihet pa rrezikuar jetën e pengjeve. 30 kilometra larg Florinës në Amindeo, autobusi pengjeve ka ndaluar përsëri për të kërkuar ujë dhe pengmarrësi ka lënë të lirë një peng dhe është nisur drejt kufirit. Sipas autoriteteve greke, ky rast nuk ka të bëjë fare me rastin e disa javëve më parë. Mendohet se arsye marrjes peng të autobusit është grisja e dokumentave të pengmarrësit nga policia greke.